një vend të merituar në mjaft sporte që zhvillojnë në vendin tonë. Kështu që nga ky mikrofon desha të uroj sukseset të mëtejshme, shëndet e gjithë të mirat dhe për një rritje të nivelit akoma më të madh që t'i kënaqi sportashësit e vllaznisë të Shkodrës dhe ju paraqesi sa më realisht këto veprimtari. Ju falenderit zoti Ibrahimi për komplimentet dhe për gjithçka çfarë keni dhënë për televizion Rozafa të paktën në këtë natë finale të kampionatit 20 kombëtar të boksit për të rritur, që po zhvillohen në ringun e Shkodrës, kur kemi mbritur dal nga dal në ndeshjen e fundit, pra finale, pesha plus 90 kg, ose e thënë ndryshe për boksdashit super e rënd, kur në ring do zhitet në kendin e kuq, Fatjan Sora e Tiranës dhe shkodrani i mirë njohur Nelson Hysa në kendin blu. Gati raundi i parë, ndërkohë që shikojmë Hysa i vllaznis, kanatiere blu e kokore blu, kundërshtarit i përjetshëm do të thënë Fatjan Sora, tërësisht me të kuqe i Tiranës. Ndeshja e fundit për sonte. Pas edhe Hysa do të kurorëzohet me titullin kampion i kësaj peshe. Boksieri ekipit kombëtar Nelson Hysa, por shikojmë Hysa ka goditur fuqishëm. Goditje artillerike të Hysës, duke gjetur të paprigatitur në mbrojtje boksierin Mysafir nga kryeqyteti. Ka një konstrukt më të bukur boksieri shkodran të ndëruar të Lishgus Nelson Hysa. Shikoni goditje të sakta në objektiv. Ndërkohë që për vllaznin në këtë finale të madhe u kanë zbardhur fasën trajneri Zevzioni, pikërisht nga pesha e parë 52 kg, kur i pari Rigildo Seneli është shpallur kampion i parë në këtë natë finale. Gjithashtu edhe Ronildo Pirani ka bërë mrekullin duke kaluar në 2 kampion të radhës për vllaznin. I treti ka qenë për 56 kg Fatjon Arapi, duke kaluar në 3 numrin e kampionëve për vllaznin. I 4 ka qenë si pas radhës i 64 kg Kristian Shitani. I 5 ka qenë boksier më i mirë shqiptar Kristian Dema. I 6 për fat keq ka humbur ka qenë Emanuel Kaçi, cili është mjaftuar me titullin nën kampion i Shqipërisë, kur fitues me të drejtë është shpallur boksieri i Tiranës Alex Rama. Ndërkohë që pranë titullit 6 kampion personal është Nelson Hysa, i fundit në këtë natë magjike. Në këto net të papërshtatshme të boksit shqiptar, pavarësisht evenimentit më i rëndësishëm i Federatës Shqiptare të Boksit që po zhvillohet turn në ringun e Shkodrës të nderuar televizionistë, ndeshjet e cilit keni parë mundësi për të ndjekur në 4 net të radhës nga ekrani i madh i televizionit Rozafa. Edhe një herë Hysa, thjesht mprot boksieri kryeqytetar. Shikoni vërshimit, goditjet e fuqishme të Hysës. Ka goditur Hysa në objektiv mjaft pikërmbyer nga boksieri shkodran, i cili dal nga dal me sa duket po kurzohet me kampion i kësaj peshe për të mbyllur suksesshëm ekipin e vllaznis drejt trofeut të 18 gjithë pas viteve 90. Shikoni boksimin e zgjuar dhe me mend të Nelson Hysës. Ka entuziazëm vërtet në shkallët e pallat të sportit të Shkodrës si Azim Dervishi, kur në ring është gjyqtar i ringut pra shkodrani minor Asim Maka, ish boksiri vitin 90 i peshës, po i kësaj peshe pra super të rënd.
Karengongo ka përfunduar kësaj raundi i parë. Shpresojmë që Hysa është shumë më larg se boksieri kundërshtari i tij Fatjon Sorra. Ndërkohë që ne zhvillojmë bisedën për raundin e parë me ish-kampioni i Shqipërisë 6 herë me 3 kategori në peshat 51, 54 e 57 kg, veterani i këtij sporti Ethem Ibrahimi. Diçka për raundin e parë. Hysa Sorra. Të dy bokserët janë kundërshtar të hershëm dhe kanë zhvilluar disa takime midis tyre ku vazhdimisht ka dalë fitimtar Hysa. Edhe sot mendoj se raundi i parë ishte më pozitiv për Hysën, i cili di ta mbaj gjatë këtij raundi në distancë kundërshtarin i cili ka dhe një konstrukt më të shkurtër nga Hysa. Mendoj që duhet ta mbaj edhe në këtë raund, por në të njëjtën distancë dhe të jap goditjet e tij. Gati raundi i dytë. Tjetër fishek zjarre, zjarë që dëshmën entuziasmin e madhë kanë përshkuar jo vetëm në ata finalet e nduar të rëshkus, por edhe trenet e tjera me rrallë. Gjithnjën nga ringu i Shkodrës, nga djepi i boksi shqiptar, vllaznia Tirana në ring, vllaznia nëpërmjet boksirit mall Nelson Hysa bën përpjekje që të shpahet ai kampioni peshës super të rëndë plus 91 kg. Tërësisht me blu, prohet Sorra i Tiranës, tërësisht me të kuqe, vetëm Emanuel Kaçi është thyer nga boksiri kryeqytetas Alex Rama. Pikërisht kjo ka ndodhur në peshën paraardhëse 91 kg. Pra vllaznia deri tani ka koleksionuar në këtë natë finale 5 kampion dhe 1 nën kampion. Edhe Nelson Hysa, me sa duket, do të shënojë titullin e 6 kampion në emër të vllaznisë. Megjithatë presim, jemi akoma në sekuencat e raundit të dytë, kur jemi në ndeshjen e fundit për sonte, ndeshja 8 sipas radhës. Kultojmë të leshikusit tanë, sepse boksiri vllaznisë i drejtuar nga arkitekti boksi shqiptar Zevzioni është 8 herë kampion kombëtar me ekipin e vllaznisë. Nëse Hysa shpahet kampion, është e 9-ta herë që shpahet kampion i Shqipërisë. Vizitat të presim, mundohet Sorra të rikuperojë diçka, është disi i vanuar boksieri kryeqytetas i Tiranës për të rrëmbyer pikë ndaj boksirit shkodran Nelson Hysa, pra 8 herë kampion i Shqipërisë Hysa. Gjithsesi edhe Fatjon Sorra njihet nga opinioni sportiv boksdashës si një boksier mjaft i fuqishëm. Gjithsesi në ringun e Shkodrës është shumë më lart boksiri shkodran. Sorra ka sulmuar, del nga pozicioni boksiri shkodran, duke zënë vend në mes të ringut ball për ball për t'u përgjigjur boksirit kundërshtar Sorra të Tiranës, tërësisht me të kuqe. Jemi pranë emocionet e fundit të kampionatit 20 kombëtar të boksit, si po zgjedhet këtu në Shkodër. Vllaznia pret thjesht kurorëzimin e titullit të 18, ashtu sikur janë shprehur në mediat tona. Trajneri i ekipit Shkodran Zevzioni, vllaznia ka hyrë me pretendimin për të shpallur kampionin e radhës për 18, ashtu thujse ka përpunuar thjesht një formalitet i radhës. Më pas kësaj ndeshje do të shohim ekipin e vllaznisë në ringun e Shkodër për të nderuar si kampione e Shqipërisë dhe për këtë vit. Si ka përfunduar raundi i dytë, vijojmë biseden me
ish boksi e Partizanit i kombëtar veteranin Ethem Ibrahimi. Ka përfunduar raundi i dytë. Gjithnjë në favor të hysjes Vllaznis. Po, edhe raundi i dytë është për mendoj për hysën, por e mira është që ne të mos bëjmë rolin e gjyqtarit, por të japim mendimet e për lojën e bukur që bëjnë, për lojën jo korrekte të tjerët, njërit apo tjetrit dhe kështu. Kështu që shohim që edhe këtë raund asnjëri nga boksierët nuk e ndryshoi stilin e të luftuarit. Të dy bën po të njëjtin luftim siç e bën edhe në raundin e parë. Hysa në përgjithësi ruan mesin e ringut, ndërsa Sorra vazhdon lufton futet te kokë, të cilat arbitri i ringut duhet edhe t'i korrigjoj, t'i ndaloj, dhe kur vjen puna t'i jap edhe faull kur e shef, për arsye se kalon në lojë të rrezikshme. Ai vazhdon në raundi i tretë. Të dy boksierët kanë pozicionet dhe fillon kush të marri më tepër pikë për ta finalizuar këtë raund dhe këtë ndeshjen. Kështu që jemi pranë emocionit e raundit e tretë tërë kampionatit kombëtar të 20 të nderuar teleshikues nga Pallati i Sportit Gjazim Dervishi i Shkodrës. Unë në ring janë dy boksierët e fundit për sonte për të fituar medaljen e artë. Nelson Hysa i Vllaznisë në Kendin Blu dhe kundërshtari i tij nga Kryqëzeti që mbron ekipin e Tiranës Fatjon Sorra. Ka rënë paksa entuziazmi në këtë raund të tretë të nderuar teleshikues. Hysa ka goditur, goditje thjesht provokuese. Tash një goditje hidhur me të djathtën mundohet Sorra të rikuperojë diçka nga arsenali i tij, por ka hasur në pengesë në mbrojtje nga boksieri Hysa, i cili me sa duket do të kurorësohet me titullin e 6 të radhës për Vllaznin. Gjatë goditjeve të boksierit Shkodran është dëmtuar në njërin sy boksieri i Tiranës Sorra, dallohet disi jo të qartë. Fal goditjeve të shpejta, të forta e të sakta të Hysës, shikojmë edhe dy të tilla të Hysës. Tjetër goditje të Hysës në rrën gjyqtari i ringut Asim Maka. Cili numëron sekondat në dëm të Sorrës. Base knockdown i parë në këtë raund të tretë. Ka fituar Hysa pas dy goditje të fuqishme, duke mbyllur pra ndeshjen pak sekonda para se të binte gongo për të përfundimin e raundit të tretë. Gjithsesi Hysa është shpallur fitues duke ndjekur shembullin e peshës 52 kg, kur i pari startuar me fitore Rigildo Zaneli, me pas fitore e dytë Vllaznis i ka ardhur nëpërmjet duarve të Ronildo Piranit, peshën 50 kg, kur ka fituar nga Kaçorri të Utës. I treti sipas radhës ka fituar Fatjon Arapi ndaj Arnold Kuçarit të Apollonis. I katërti fitues për sonte është shpallur Kristian Shqitani Vllaznis, i cili ka fituar ndaj Angelo Mark Hasanas të Dardanis. I pesti sipas radhës ka fituar Kristian Dema ndaj Arban Barmetës së Tiranës. Ka humbur Emanuel Kaçi duke mjaftuar me titull nën kampion peshë 91 kg ndaj Alex Ramës, dhe fitoria 6 ka ardhur nga pesha super end nga boksieri mirënjohur Nelson Hysa. Pra Vllaznia pas fitores së 6 shpallet me të drejtë kampion e Shqipërisë për të 18 herë